Shenja jote e horoskopit tregon se çfarë dashure je. Mos harroni të bëni like dhe subscribe GotaNews Albania. Tek ne do të gjeni lajme, kuriozitete dhe produksione unike shqip. Dashi, sinqeriteti, në punë jeni shembull dhe keni aftësinë të tërhiqni njerëzit si me magnet, jeni disi pragmatiste, dëshironi vetëm të udhëtoni me partnerin tuaj, si armike jeni shumë e keqe, prandaj njerëzit mundohen ta mbajnë mirë me ju. Demi, keni logjik të fortë, ju jeni një person praktik, nuk i merrni seriozisht rreziqet, nëse ndaheni ose diçka nuk funksionon me lidhjen tuaj e kaloni lehtë, pa stres dhe dëme serioze në sjelljen tuaj. Pinjakët, aventuriere, natyra juaj ju bën më të dashur dhe simpatik në sytë e partnerve, besoni tek dashuritë platonike, partnerët e duan kreativitetin tuaj dhe ndjenjën e aventurës, megjithse pavendosmëria juaj ndonjëherë ju kufizon lumturinë. Gaforia e kripura, ju kur nuk e pranoni kur e keni gabim dhe kjo çon në shumicën e problemeve tuaja, keni një mentalitet disi pesimist dhe nuk është kjo fort e shëndetshme për ju, ju pëlqejnë lidhjet intensive, ama reagoni shpejt në situatat të caktuara dhe kjo prish marrëdhënjet e mira. Luanët e dashura si bonus, ju jeni një yll dhe e dini këtë gjë. Disponimi juaj magnetik i bën të gjithë të bien në dashuri me ju sa më shpejt, pasi njerëzit të kenë fituar vëmendjen tuaj, ju jeni një nga partnerët më besnik dhe më të dashur ndonjëherë. Virgjëresha, ajo që bën gjithë punën, ju jeni e dashur dhe duke punuar shumë tentoni të arrini pavarësinë. Partnerët e duan ndjeshmërinë dhe pjekurinë tuaj. Mjaft u shqetësuat nëse jeni të mërzitshëm apo spontan në sytë të tjerëve. Mos jeni gjatë gjithkohës të pasigurt, partneri është me ty sepse të do. Peshorja, ajo që nuk e di se sa josh se është, ndalo të kërkosh falje para partnerëve për vlerat dhe bukurinë që ke. Ndiheni shpesh sikur e keni gabim dhe kjo është e çuditshme. Jeni të pjekura me partnerët tuaj, prandaj mos e shfrytëzoni në drejtim të gjërave të gabuara. Akrepi e fuqishmja, jeni pak skeptike, por kjo vjen sepse nuk doni të gaboni në zgjedhjen e partnerit tuaj. Jeni një person intensiv, ju pëlqen të flisni gjatë gjithkohës. Partnerët tuaj mendojnë se jeni më e mira në shtrat dhe ju krenoheni me këtë. Shumica e vajzave friksohen nga ju. Shigjetari e lezetshmja, ti je si një fishek zjarr, i kënaq dhe argëton njerëzit. Partnerit i pëlqejnë shumë këshillat tuaja. Ju jeni super simpatike dhe humori është një nga gjërat më seksi rreth jush. Ti tenton të shohësh më të mirën tek njerëzit. Bricjapi e rritura, ndonjëherë grindeni shpesh pa asnjë arsye me bazë. Le të themi që zerot janë të rëndësishme për ju. Ju pëlqen të lexoni dhe në pjesën më të madhe të rasteve jeni e përgjithshme për veprimet që bëni. Ujori të pavarurat, ju jeni një partnere shumë e dashur, besnike si dreshi. Jeni të mira në shtrat dhe nga ana tjetër nuk ju pëlqejnë fare punët e shtëpisë. Peshqit të ndjeshmet, o peshqit e ëmbër dhe të ndjeshëm, ju jepni shumë dashuri dhe e prisni ta merrni mbrapsht gjithashtu. Doni dikë që t'ju vlerësoj për atë çka jeni, teksa i bëni të tjerë të ndihen mirë me veten. Kjo video mundësua nga matrapazi.com, dyqani më i madh online në rajon, dhe okazion.com.al, faqja e njoftimeve më e madhe në rajon.